Wow. Çfarë ka ndodhur këtu? Çfarë ka ndodhur këtu në telefon? Ku këtu ka ndodhur diçka e mahnitshme? Sot me datën 15 mars 2018 më ka ardhur një mesazh, çu shepot edhe ju. Ka ardhur një mesazh se Gafi mundet me downloadu Fortnite-in në telefon, në iPhone. Kjo update-i që u konë, do më thënë, jo update-i, po kjo ka dalë versioni rinë në iPhone që mundet me downloadu Fortnite-in. Original Fortnite-in me downloadu në telefon, ose në iPhone që është vetëm për iPhone për momentin, për Android nuk është ky sen. Okej, okay, mas pori që kom për fillim une, përshëndetje gjithëve, mirë se ardhët. Edhe me një video tjetër, kjo video është një sen, një ulemru që Fortnite-i loja që është në trend në YouTube-ën shqiptare, jo një vetëm YouTube-ën shqiptare, po në krejt botën, Fortnite-i është të shpu barierat në loja, të thy rekorde që ku është më rrisë, që ku të thy rekorde të milionave, të thy rekorde tjera. Kjo një sen që shumë pe lypin Fortnite-in edhe shumë pe këqyrin Fortnite-in, po, çka me thonë në ma shumë për këtë lojë, nuk e di se mu sot unë pëlqyë edhe qatë shumë. Përdi që jeni të ashtu thonë, a, Gafi, a, pse s'pë pëlqesht i këtë lojën. Po, s'pë pëlqen se shkurt e shqip nuk jom për atë lojë. Po, unë e pëmunona, e peshini edhe veç pëmunona jo në për live streama. Peshini që pëmunona mund su me lujt. Jo që s'pë di me lujt, po, s'pë më shkon me lujt dishka, nuk e di si kur PUBG-a. Keni po PUBG kur luj, luj mirë me gjithë qef. A Fortnite nuk pëlluj me gjithë qef, po pëmunona mund su me lujt me gjithë qef. Dhe për këtë arsye, masi më ka ardhë mesajji, do më thëmë për që ku mujt me downloadu Fortnite-in në iPhone. Për këtë arsye, deshta me bo një video me këto, videoja e pare jemja, që ku me bo një qka lidhje me Fortnite. Ej, ho, këtë sen, kjo sen janë dodhë shumë shpesht e Gafi. Okej, shok, vetëm deshta me lemru për këtë sen, për këtë ju që i keni iPhone-in, do më thëmë që i keni iPhone-in. Për këtë që e keni iPhone-in, mundi me ardhë Fortnite for iOS, ose Epidemic, mundi me shku, do më thënë Epidemic, Epic Games, a, nuk po ka Epic Games, a, what the fuck? Epic Games nuk është të punu për momentin, pëse mëre? Epic Games. Djema, Epic Games nuk është të punu për momentin, arsyën nuk për di hiqë une, që që shpeshini këtu nuk është të punu, së për di pëse, vëtë nëjse ju mundi me hi prej telefonit edhe me hi më registru Epic Games edhe për këtë që e keni iPhone-in P6S e të nëllë dogët P6 ose P6S të nëllë mundi me hi aty edhe me marrë dhe me thënë me apliku mi aqu në Gmail me bo invite send dhe me thënë për momentin është loja nuk mundi me të në App Store po mundi me shku mas pari Epic Games aty edhe me dhënë emailin e juj për mi uqu invite dhe me thënë mi u bo ftesen për me mujtju me downloadu Fortnite-in për iPhone. Unë e tash, ku me marrë telefonin edhe ku mi u kalzu juve krejt se qysh, do më thëmë, qysh mund është me hi me marrë Fortnite. Jo me marrë Fortnite, po qysh mujna me lujt. Halon, asune se ku më dhënë, as e-mailin, as ku gjo me hi me lujt.
Po tash ku me bo sikur që shekon këtu për kompjuter, ku me një edhe për Fortnite me bo. Edhe për këtë sen, une e ku mbo me 13 mars, për 2 dit do më thonë më ka ardhë invite. Me 13 mars ku me apliku, me për mas 2 dit e më ka ardhë, do më 13, 14, 15, mas 2 dit e më ka ardhë invite linki për me mujtë me downloadu në Fortnite-in për telefon me lujtë. Edhe, qka po të thëm Jusuf, ti ki me po këtë video, po kur ki me po ti këtë video, une ku me lujtë këtë lojnë telefon të une. Po mas ne kur e lujtë une këtu, qëtu që, po qini? Çto kur ku me lujt, me njerë ku me fshi masi që ku me bo këtë video. Se ka ma myt që zovi telefonin të lujt, ka me ma myt. Që që kompiterin e kanë telefon zgudzon me hi me lujt aj. Besoj që diçka tjetër nuk kom haru, i qëllos kom haru, edhe ta shkojmë na ta qesi këto, ta qesi, të më thënë, ju me po. Okej. Okej, shok, besoj që e keni po, jeni të e po tash telefonin që, kjo iPhone 7 Plus, edhe që ku e kom këtu Fortnite-in, që ku lidhë këtu me njerë Epic Games, edhe besoj që jeni këtu po mirë, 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 që Fortnite-i ku të mush. Fortnite loading is coming! Yo, yo! Ta qyrim të ashtu, qysh kena me mund qyrë ku poqit kamera aty, qëmë të bo rekord. Sa fort. Ok, tap to start, po të të tu, e prekim to, edhe shkojmë have you redeemed an invite to play? Po ma bon, po thot, a e ki marrë, do me thonë kod, ato mesajin për ftes për me lujt. Une ja boj yes, edhe pe boj login. Që ku e keni këtu djem me hi, me Epic Games, që ofte keni qel account, me Facebook, me Google account, edhe me PlayStation, edhe Xbox ku e keni. Une e kom normal Epic Games, edhe tashtu e kom email. As vet nuk e di se që kom vëtëm se duon duna me provu. Ta provojmë qështu a e kena pas 4 din. Besoj që qështu e kena. Yes! Waiting in queue, do më thonë 30 sekonda për duhet me prit. 30 sekonda. Waiting 23, 22, 21, 20, 19, 18. Besoj djem që, hej kuku. Unë e spodin në kompjuter me lujt, lemon telefon. Isholla, shpresoj që djem në qofë se është do thëmë për telefon, ama se e kanë bo, besoj që duhet mu konë vëtëm telefon me telefon me lujt. Qofë se e kanë bo me lujt telefon me PlayStation, se telefoni mu lidh me lujt edhe me këta me kompjuter, që shumë keq ka mu konë kjo, a? A! Oh! Ok, incorrect, duhet me këqyrë djem që që kom. Edhe djem, edhe që ku bo, jo, jo, ha, ja gjitha passwordin, djem se ku ndit passwordin, edhe për momentin që Epic Games ka është, do më thonë, kanë ra serverat e Fortnite, djem e sigur që ka pas downloadimet mloja, edhe që ku përshkum të new updates ku është, so many colors, edhe do më thonë kjo gjithmon që del, e nëse këto close-up, oh, mamma mia, qërni, ej, qërni, qërni, ha, për djem të nali pak dritën këtu se dritën vlogut është tu i pengu. Ma for që shtu besej që ka me ndodh, që ka mu tok. Për të mërë pësë spjallë shoj dritën une këtu. Ku, që janë të boj. Që, ha? Ta sho ndodhët maf. Ajtë mëre. A, s'pe kap t'i shka. Këtu e kom solo edhe duo. Këtë si në telefon ku ka e, në lu. Oho, këllë shoj zonin. A, zoni s'pi bon s'po di pse. Nejse, që këto peshin i krejt. Tash unë e pja bëj solo edhe play. Që këja bëna play. Ta këqyrim tash. Qysh ka mu kon kjo loja këtu. Matchmaking, oshtu e gjet lojen. Vëtëm se pse porin fokus kjo s'po di pse. Nani ta hekin një këto, okej. Okay. Hajde këtu tash. A, fokuso bre. Fokuso, oh, hajde, qështu ta majtash. Oh, drag or move, double tap to auto run, tap to select, tap to reload, enter build mode, wow. Qërë që shkoga kjo kënej, ha, wihu. Nuk koka keq, jo. Shpresoj që ka mu po mirë, djem video, besoj edhe unë që ka mu po mirë, vëtëm, nese. Qëtu koka mje, me boksi? Kështu po gjujka. Kjo koka me këty. Kështu koka me këty. Kjo mu ull koka. Pa. Mu ull me hec. Ha. Fort tunel për të kalëzuj ka orën. Që një këtu orën djem.
Edhe bateria më të kalzon sa e kena. Ha. Fort, ha? Fortnite, baby! Fortnite në telefon për herë të parë, tu e po! Te gafi! Wow. Hajde më nuk edhe sa ka nga njës loja? 93 veta djemë ka një, me siguri për telefonit, s'po ti pse s'ka zo. Okej, okay, build mod. Oooo, oh, qëre këtu që shkoka? Build mod, qëtu për prekshim? Edhe po maroj ka kjo, cek, cek. E mi janë ndru këta? A, që shkoka? Tjetër? Jo, kjo onash. Ha, hajde ta këshim ta qysh duhet me kësui, e mapën qysh me qit? Me si, a, me prek këtu. Po duka qëtu me prek mapën edhe ajtë të këshim ku mja qit pikën diku. Pja qesim hajtë qëtu. Po valla dhe pika mu bëjka. Wow, interesant koka. Ose ajtë po vit diku ku mu i me tek me njëherë se banohet videoja, del videoja e gotë shumë. Ku... Qysh duhet me kësui? Ha, që e pas kemi këtu. Yes. Uuu, e qela parashutën, what the fuck? Qyre është qka ku më bo parashutën? Ha, po bëjka edhe kështu. Shuj mirë që po bëjka. Që po duka, be? Qështu po duka, ha? Nice. Po mëshim qështu me majt. S'po bëjka pak me shku djema kështu. Në kamesit, po bëjka vetëm qështu me shku. Ja shumë, ja pak. S'po bëjka ashtu, nese. Mirë, shuj se pështum, pështum. Hajde qëtu po shdrypim. Mirë që e kom këtu Battle Passin e kom që ato i kom këto sene. Hajde mërë shko që aty. Ku? E s'po di zoni që s'pi bom, bre. Hajde ma shpejt. Ku? Ha, që? Që kastraveci? Hajde kastraveci. Që? Hajde mërë mere? Me, ha? Armën e kom? Yes. Ku je? Ku je? Hes të une, hec! O, sa zor! Ha, rrrr! Qysh me gjujt mëre? O, e, s'po di! Allah i le ku o që gjy! Ha, qyko, qyku të myt! What? O, auto e paska! Qyre mëre e paska auto, myt jej! Auto e paska! Auto aim e paska, do me thëm po mu ishim kështu! Tu lujt ajo auto, sikur aty qysh është, ku... Nese djem qysh e pot Fortnite-i për telefon është këtu të une. Edhe shumë shpejt ju që kush ja boni invite linkin, kush ju qon juve dhe ju mundi me marrë edhe për këtë sen GG is good game, easy win edhe qaqke. Nese djem qaqke videoja për sot, qysh e pot Fortnite-i në telefon. Ke edhe qaq, nuk ke edhe qaq diqka. Nese, e ke mire te për vetëm se unë s'po di jalon kompjuter me lujt bashkë mirë. Lëmë në telefon. Ma gërdite me njerë, tash është lujt me njerë. Ma me mesu ka pëlqy, mos haroni me bol like, share, comment, subscribe edhe shqemi në videot e rodhës shumë shpejt. Kallon një mirë, qau qau, ju do nga fi shumë, mpuq e keni, bye bye. Po mvje ke që s'pujta mi u ka du që shmuni me bo invite linki se ajo epidemic, epic games ka dështu, do më thënë, nuk o t'u bo për momentin, don't, s'po vone Epic Games, this fake isn't working. Qaq ke videoja, ma me zuka përqyë, mësarëm e bolla, kërë komentë, subscribe, dhe shqemi në video të radhët shumë shpejtë, në mirë, qau, qau, jë do nga fi shumë, puqë.